U kallëzua nga ish bashkëshortja për dhunë dhe për ndjekje, ish futbollisti i kombëtares shqiptare Klodian Duro do të hetohet nën masën e sigurisë arrest në shtëpi. Duro u prangos disa ditë më parë jashtë apartamentit të ish gruas së tij, pasi shkoi për të takuar të bijën. Vendimi u dha nga gjyqtari Bedri Qorri, pasi dëgjoi konkluzionet e palëve. Duro ishte i pranishëm në seancën me dyert të mbyllura. Burime nga brenda gjykatës kanë bërë me dije për ABC News se ish futbollisti kuqezi nuk i ka pranuar akuzat dhe i qëndron deklarimeve të dhëna më herët në polici se ka shkuar për të takuar vajzën. Jashtë dyerve të gjykatës, avokati i Durrës, Erjon Kulloli, tha se prokurori nuk solli prova për të vërtetuar akuzat. Sot organi prokurorisë nuk arriti të vërtetojë që i mbrojtë për meje të ketë ushtruar vërtet dhunë fizike, psikologjike ose të ketë kryer veprimin e kundërshtim me veprimin e gjykatës siç pretendove në kërkesën objekt gjykimit të sotëm. Vajza të mërdit për meje, pak ditë para ngjarjes së pretenduar nga organi akuzës, ka pasur ditëlindjen dhe në mënyrë shumë tendencioze nuk është lejuar që i mërdit për meje ta takojë. Avokati tha gjithashtu se procesi i divorcit të çiftit Duro ndodhet në apel për shkak se i mbrojturi prej tij nuk është lejuar që të takojë vajzën e mitur nga ish bashkëshortja. Urdhri mbrojtjes që është dhënë ndaj të mbrojtur prej meje nuk e kufizon që i mbrojtur prej meje të mos ketë kontakte me vajzën ose të mos komunikojë me bashkëshortin që në rast konkret është kallëzuesja. Prokurori Shpëtim Garunja ka kërkuar në sallën e gjyqit që për Klodian Duron të caktohet masa e sigurisë arrest në shtëpi. Në kërkesën për gjykim, organi akuzës ka sjell disa prova të cilat nuk kanë mjaftuar për të lënë në burg ish futbollistin kuqezi. Prokurori Garunja ka relatuar vetëm dy vepra penale për Durën, dhunë në familje dhe veprime në kundërshtim me vendimet e gjykatës.